Pas asaj. Kështu që që ka lon mrapa, e ka lon shpinë plot. Si sa iti, mu e Samin ka bak na ka shofu dhe me thënë e këna meritu ka njerë. Love e Ngushëllime për pasën Zahit, rrofshi kujtofshi gjithmonë, krenar me te si i gjithë kombi shqiptar. Faleminderit shumë. Ne edhe ja ktheshim për të mirë. Faleminderit shumë. Ju Mos edhe një herë ngushëllime, e shumë faleminderit shumë të shi gjithmonë në djemë me nipa. E kalu këtë dhimbje madhe për pasën Zahit. Kështu që që ka lon mrapa, e ka lon shpinë plot. I të shumë të mirë. Kjo kjo na prishi. Ngushëllime për pasën Zahit. Rrofshi kujtofshi sa t'jeni gjallë që kemi me kujtu i gjithë popullin shqiptar. Komunës së Prishtinës, të edhe me kryetarin Lladrovci edhe me ekipën e vet me nda dhimbjen. Dim që dhimbje të madhe sidomos për vajzën e djalin, po është dhimbje për gjithë popullin tonë. Është humbje e madhe, po ju me qenë krenar, qysh jemi gjithë ne krenar me bazën Sahit, e me gjithë familjen, Jashari. Ja u kthefshim për të mirë nëse mujna me ja u kthy një herë. Për krejt çka keni bërë për komb, për këtë liri e për këtë paqe që sot e festojmë, e që jemi të lirë me u bo bashkë këtu, e me planifiku për të ardhmen e vendit tonë, fal gjakut tyne, fal luftës tyne, e zemrat plot. Faleminderit Për përjetë shumë qoftë kujtimi për te. Faleminderit shumë. Ne rrit për gjithçka. Doktor, faleminderit shumë që keni gjithë kohën marrë, na vizitu dhe me ndodhë një dhimbje me neve. E veçanërisht përshëndes edhe kryetarin e Lladrovci edhe ju e gjithëve të. E Zoti i pastë rujt, e tash e mas inshallah veç për gëzime e për të mirë që Inshallah. Inshallah. Faleminderit. Mos i përjetë shumë kujtime. Faleminderit. Faleminderit. Saidi ka qenë shembulli i një luftari, një themeluesi të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, i një aksionistit, por kryetarën në not tyne, not Ademit, me ditë tëra kemi qenë bashkë, të që shembulli më i mirë i një njeri që ka thonë gjithçka, edhe ju si krejt si familje, ju djali e vajza, ta kujtoni gjithmonë edhe t'jeni krenar, se si sa iti, mu e Samin ka bak na ka shofu dhe me thënë e këna meritu ka njerë, po kështu që inshallah, inshallah i ta jeshëm kujtimi. Veç ai mi kanë nxjerr hapur këtë kryetar. Veç, Po nëse ku mund jam veç, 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 Ta ka shpëri bazë. po, Po. Shumë vizi burra. Nuk të që kemi pasë, mu si përjetë shumë.